Përshëndetje, unë jam Elisa Gjirane, së bashku do t'jemi në Vim në Tirana Live, ku në këshillin e lartë gjyqësor do të zgjidhen sot tre gjyqtarë që do të jenë për 5 vite antar të KLG-s. Antarëve që ju përfundon mandatin në dhjetor janë dy nga radhët e gjykatës së shkallës së parë, përkatësisht Marcela Shehu dhe Brikena Ukperaj, dhe nga radhët e apelit largohet Dritan Hallunaj. Në gara për zëmundësimin e tyre janë 5 gjyqtarë, përkatësisht dy nga gjykata e apelit, Emona Muçi dhe Irida Kaçe dhe dy nga shkallët e para të juridiksionit të përgjithshëm Alma Kodraliu dhe Gentiana Muçaj, ndërsa Markelian Koça vjen në garë nga shkalla e parë administrativa. Sistemi drejtësisë nuk shtrin dorën për lëmosh tek ekzekutivi dhe legislativi, por për të kërkuar atyre të përmbushin detyrimet kushtetuese dhe ligjore në funksion të parimeve dhe vlerave si me të cilat vepron një shtetis së drejtës. Më lejoni që si kolegi juaj dhe si një drejtues i mbledhjes së përgjithshme të gjyqtarëve të Republikës, t'ju drejtojmë kandidatëve që do të zgjidhen antarët e Këshillit Lartë Gjyqësor. Do të filloni të ushtroni një detyrë të re në një organ tjetër kushtetues që planifikon, koordinon, menaxhon, monitoron, ashtu si dhe raporton përpara kuvendit, një detyrë krejt e ndryshme nga puna që bëni si gjyqtar brenda një salle gjyqi apo një dhomë këshillimi. Ju që do të votojeni sot, nevojitet të identifikoheni si karakteret të mirë formuara, kurajos, të nërgjeshëm dhe me kapacitet intelektual të tillë që të kuptoni në thelbë rëndësinë e funksionit që do të kryeni. Prandaj presim që të mos e trajtoni pjesëmarrjen në këshill si antarësi me kohë të pjesshme, por me kohë të plotë. Dhe as të bëni pre, as të bini pre burokracisë administrative nga e cila nuk janë imun as gjyqtarët. Që ajo çka ishte dje njërisi, një sfidë, një rrugë e pashkelur. Sot është një normalitet, është një realitet që funksionon siç funksionojnë institucionet e sistemit drejtësisë. Është një satisfaksion i jashtëzakonshëm kur shoh se çfarë është bërë mundur në këto 5 vjet. Gjithashtu një satisfaksion që të jem pjesë dhe jo spektator i këtij ndryshimi të madh. Sot Këshilli nuk ka më sfidat e para 5 vjetëve. Këshilli në fakt sot është shtëpia jonë e përbashkët. Është ajo shtëpi e cila është ndërtuar si ajo e legjendës së Rozafës, mbi sakrificat tuaja dhe mbi punën tonë. Dhuna e viteve 90 nuk do të kthehet sërish në Kosovë. Sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg në një intervistë për mediat gjermane ka konfirmuar shtim të trupave të KFOR në veri. Do të jenë Gjermania dhe Rumania që do të shtojnë prezencën e tyre ushtarake në misionin paqëruajtës të NATO-s pas Britanisë, e cila dërgoi 200 trupa ushtarak të premtën. Në një intervistë për median gjermane World, Jens Stoltenberg, kreu i aleancës Veri Atlantike, ka deklaruar se NATO është alarmuar nga tensionet që ka përfshirë Ballkanin Perëndimor. Kur u ndal në zhvillimet e fundit në veri të Kosovës, Stoltenberg deklaroi se nuk do të lejohet që dhuna e viteve 90 të kthehet. Situata në Kosovë është shkak për një shqetësim të madh. Dua të them shumë qartë, trupat e NATO-s janë të gatshme të ruajnë paqen në Kosovë. Nuk do të lejojmë që dhuna e viteve 1990 të kthehet. Sekretari i përgjithshëm i NATO-s deklaroi se zgjidhja e vetme kësaj situate vjen nëpërmjet dialogut të ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian, ndërsa bëri thirrje që palët të rikthehen tryezës së bisedimeve. Stoltenberg foli më tej edhe mbi shtimin e trupave ushtarak në misionin paqëruajtës të NATO-s në Kosovë, KFOR. Si përgjigje ndaj trazirave, Britania e Madhe rriti forcën paqëruajtëse të KFOR-it me 200 ushtarë të tjerë të premten në mbrëmje. Rumania ka planifikuar të dërgojë së shpejti 100 ushtarë të tjerë shtesë. Në muajin prill edhe Gjermania do të dërgojë 155 trupa ushtarak në Kosovë. Një grup i armatosur terroristësh serb sulmuan të dielën e 24 shtatorit, forcat e policisë së Kosovës ku mbeti i vrar efektivi blu Afrim Bunjaku. Përplasja armatosur vijoi në manastirin e Banjskës, ku mbetën të vrar edhe 4 terroristë serb. Ndërkohë sot në Këshillin e Europës do të diskutohet një draft rezolutë e propozuar pak ditë më parë nga liçfënësi i CDU-s zoti Abraham dhe deputetja e Partisë Demokratike Jorida Tabaku. Se çfarë feedbacku do të ketë ditën e sotme, kam kënaqësinë që nga Strasburgu kem një lidhje të drejtë për drejtë me zonën Tabaku.
Përshëndetje, faleminderit shumë për kohën. Përshëndetje, faleminderit ju për ftesën. Çfarë përmban konkretisht kjo projekt rezolut dhe cili ka qenë feedbacku i deri tanishëm? Sot në mëngjes është vendosur që në seancën e pasdites në orën 4:30 deri në 5:30 do të diskutohet në lidhje me sulmin terrorist në veriun e Kosovës. Dhe ky diskutim është përfshirë me urgjencë sepse nuk ishte i parashikuar në rendin e ditës. Dhe pikërisht në këtë seancë ne do të diskutojmë në lidhje dhe me rezolutën që un kam prezantuar me zotin Abraham pak ditë më parë, për cilën jemi duke mbledhur firmat dhe do kaloj procedurën parlamentare. Ne në fakt e përdorëm këtë rezolutë edhe për ta sjellë Kosovën në rendin e ditës dhe për të bërë të mundur që sot ne diskutonim për Kosovën. Duke pas parasysh dhe duhet jemi realist që kemi një konflikt në luftën e Rusisë kundër Ukrainës, kemi një konflikt ditë të fundit në rripin e Gazës, kemi një situatë humanitare në Nagorno-Karabakh, kështu që ka shumë situata problematike të cilat nuk janë normale në një situatë që ne kemi përjetuar deri vitet e fundit, dhe vendosja e Kosovës për të diskutuar me në çështje të rendit ditës me një pikë të veçantë sigurisht që tregon dhe rëndësinë që ka për Asamblen Parlamentare të Këshillit të Evropës kjo temë. A do të ndihmoj miratimi i këtij draft rezolute ditën e sotme në Këshillin e Evropës edhe për masat që duhet merren ndaj Serbisë dhe heqjen e sanksioneve të mëparshme ndaj Kosovës, pasi ka pasur një shtim të zërave që kjo duhet të ndodhi dhe sidomos nga lider dhe eurodeputet të ndryshëm në vendet e Evropës? I njëjti parlament që po bëhet këtu do bëhet njëkohësisht dhe në parlamentin evropian. I njëjti debat do bëhet edhe në parlamentin evropian me një rezolut pas pak ditësh. Dhe asambleja parlamentare sigurisht do të thras Komisionin Evropian dhe organizatat po njëkohësisht organizat përgjegjës për së pari të hequr petullimin e masave që ka pasur për Kosovën. Që të gjithë jemi koshent që Kosova ka pasur një ngrirje të ftesave të pjesëmarrjes në përtryeza, dhe kjo duhet të eliminohet dhe të hiqet më njëherë. Së dyti, bëjmë thirrje që në qoftë se Serbia vazhdon me këtë sjellje dhe qeveria Serbisë vazhdon me këtë sjellje, me rritjen e përshkallëzimit të gjuhës, të retorikës, të mjeteve ushtarake në veri, por edhe akteve si ai 24 shtatorit, do të jetë nevojshme marrjen e masave për Serbinë. Në këtë gjëne duhet shohim që ky është një proces. Ky nuk është një akt i izoluar dhe si mund të ndihmojmë për të çuar në rikthimin në tryezë së pari dhe së dyti me kushte të reja për Kosovën, sepse sigurisht tashmë Kosova ka treguar që qëllimet e Serbisë ishin vetëm shfaqësimi dhe ngritja nga tryeza e diskutimeve. Në vetvete për ne 24 shtatori është shumë i rëndësishëm, po ajo që është më e rëndësishme është njohja e Kosovës. Kështu që çdo gjë duhet përdorur pikërisht në funksion të kësaj. Ka një lloj frike në fakt se lufta mes Izraelit dhe Hamasit ka ulur ndjeshëm edhe vëmendjen, por edhe fokusin ndaj Kosovës. Keni një koment lidhur me këtë? Po, është e vërtet që kemi një dinamik të re, që bota nuk është më njësoj, mbas sulmit që ndodhi në rripin e Gazës, e përmenda edhe pak më përpara, lufta e Rusisë ndaj Ukrainës, dhe shumë dinamika të tjera e bëjnë çështjen e Kosovës ndoshta pak më të zbehtë. Po unë besoj që kjo shërben, dhe të paktën këtu janë diskutimet që kemi zhvilluar sot në mëngjes, kjo shërben për të treguar se sa të dobta janë balancat, se sa e rëndësishme është që të rikthehemi në tryezën e dialogut, se sa e rëndësishme është për rajonin çështja e Kosovës, jo vetëm si një çështje bilaterale ndërmjet dy vendeve, po e rëndësishme për sigurinë në rajon, për të vazhduar në proceset euroatlantike dhe për Shqipërinë, sigurisht që kjo është çështje kombëtare, nuk është më çështje që lidhet me shtetet tjera të rajonit. A ka një propozim për le të themi masa specifike që duhet të merren nga ndërkombëtarët për Serbinë, pas asaj që ndodhi në datën 24 shtator?
këtu në asamblen parlamentare ne akoma nuk e kemi filluar diskutimin, e fillojmë sot në katër e qysëm, por nga reporterja për Kosovën në Parlamentin Europian, unë dëgjova që ka disa masa për Serbinë. U mendoj që në këtë moment Shqipëria duhet jetë zëri i Kosovës në çdo platformë dhe duhet patjetër të shërbej që të rikthehemi në normalitetit të diskutimeve. E di që është shumë e vështirë për të rikthyer në normalitet mbas asaj që ndodhi në veri të Kosovës, po shpresoj që ajo të shërbej për të treguar që këto sjellje nuk tolerohen më dhe janë të pakonceptueshme. Për këtë arsye dhe sot në asamble parlamentare ne do ta kërkojmë si një parakusht të prezantimin e gjithë provave, po njëkohësisht dhe lejimin e një hetimi ndërkombëtar dhe vendosjen para drejtësisë të kujdo që ka qenë përgjegjës për sulmin në veri të Kosovës. Pavarësisht se është caktuar data 12 tetor për një seancë të posaçme të Parlamentit të Shqipërisë lidhur me votimin e projektit rezolutës, por edhe diskutime të tjera, duket se ka qenë pak kaotike situata ku grupet parlamentare nuk janë përqafuar dhe nuk kanë qenë në unison në Shqipëri as për çështjen e Kosovës dhe mbi të gjitha duket sikur kjo ka ndodhur edhe për shkak të përçarjes, prej vitesh tani më në opozitë. Keni një koment, duhet të ishte menaxhuar më mirë çështja e Kosovës së paku? Në fakt duhet ishte menaxhuar më mirë dy vitet e fundit e parlamentit në mënyrë absolute, nuk duhet përdorur si platformë për debatin tonë të brendshëm. Po në rastin e çështjes së Kosovës nuk i bën der as kujt. Edhe në konferencën e kryetarëve ne ndalëm dhe debatuam gjatë. Nuk i bën der qeverisë që nuk është bashkuar me një rezolutë të njëjtë me atë që u miratuan në parlamentin e Kosovës, po nuk i bën der as kujt që e përdor foltoren e parlamentit në një moment ku ne duhet ta përdorim atë për të folur për Kosovën dhe se si mund të arrijmë me një qendrim përbashkët për Kosovën e përdor për debatin politik të ditës. Besoj që politika e Kosovës na dha një sinjal shumë të mirë. Na dha një sinjal që duhet patjetër secili të ngrihet mbi interesat politike të ditës dhe të miratoj një qendrim të përbashkët. Ato e bën, duhet ta bëjmë dhe ne. Unë në fakt ndjeva keqardhje që Kosova përdoret si plaçka politike e ditës, si debati i ditës. Kemi aq shumë gjëra në Tiranë që mund të përdorim për debat politik, saqë duhet ta lëmë Kosovën jashtë kësaj gjëje, sepse edhe sinjali që japim jo vetëm në Kosovë, po edhe në Serbi, sigurisht që në këtë rast bën më shumë lajm zhurma se sa fakti që në javës tjetër do mlidhemi për të miratuar një rezolutë që unë besoj që duhet patjetër të jetë përbashkët. Ju falenderoj shumë Zyran Tabaku. Shumë faleminderit dhe ju për mundësinë. Mirë, do të shkojmë në një shkëputje të shkurtër, rikthehemi vetëm pas pak në Tirana Live, qëndroni me na. Ndalemi në të tjera zhvillime, 14 vjeçari që u godit mbrëm në Korçë me sendet të të forta nga bashkëmoshatar të tij, po lufton për jetën në spitalin e traumës në Tiranë. Policia ka shoqëruar dhe ka marrë në pyetje 15 persona, ndërsa dyshohet se sherrri mes adoleshentëve ka nisur një javë më parë në rrjetet sociale. Adoleshenti që mbeti plagosur mbrëmjen e të dielës në Korçë pas sherrit me disa bashkëmoshatar të tij, vion të jetë në gjendje të rëndë shëndetësore. 14 vjeçari u transportua në orët e para të mëngjesit të së hënës në spitalin e traumës në Tiranë, ku është duke luftuar për jetën. Për ngjarjen, policia ka shoqëruar në komisariat dhe ka marrë në pyetje 15 të mitur të moshës 13 deri në 15 vjeç, të cilët u përfshin në konflikt. Ata kanë dhënë dëshminë e tyre në pranë të psikologëve dhe prindërve, ndërsa do të jetë prokuroria që pas hetimeve do të caktojë përgjegjësinë penale për secilin prej tyre. Sherri mes adoleshentëve ndodhi mbrëmjen e të dielës rreth orës 21 në lagjen numër 12 të qytetit. Mësohet se të rinjtë të nisën të konfliktoheshin verbalisht, menjëherë sapo dolën nga kinemaja verore. Më pas u përplasën fizikisht duke përdorur mjete rrethanore, por edhe sende të tjera që i kishin me vete si doreza e shufra hekuri. Në sherr u përfshin të paktën 30 adoleshentë. Nga goditjet, njëri prej tyre, një djalë i moshës 14 vjeçare, pësoj fraktura të rënda në kokë e pjesë të tjera të trupit. Burim e thanë se konflikti mes adoleshentëve, të cilët jetojnë në lagje të ndryshme të qytetit juglindor, ka nisur në rrjetet sociale të paktën një javë më parë. Në zonën ku ndodhi ngjarja nuk ka kamera, ndaj edhe zbulimi rrethanave dhe autorëve që plagosën në rënd bashkëmoshatarin e tyre pritet të jetë jo i lehtë.
Një 70 vjeçar humbi jetën mëngjesin në SHN-s pasi u përplas nga një makinë që drejtohej nga një shofere e re në mosh. I moshuari, identifikuar si Veri Deliu, ishte duke u ftuar me biçikletë në aksin Lushnje-Rogozhin. Dyshohet se 70 vjeçari ishte duke ecur në kahun e kundërt të aksit nacional kur është përplasur nga 26 vjeçaria Anisa Xhepexhiu. Sipas plagëve të rënda, i moshuari ka humbur jetën në vend ngjarje ndërsa e reja u largua nga vendi i aksidentit, por pak minuta më vonë u dërzua policisë. Para prekish shkak për ngjarjen, dyshohet shpejtësia drejtuese së mjetit dhe pakujdesia e të moshuarit. Në vend ngjarje, grupi hetimor mbloti prova për zbartjen e plot të rrethanave të aksidentit. Nga janari e deri në këto ditë të para të tetorit, në qarkun e fjerit janë regjistruar mbi 400 zjarre. Flakët kanë përshkuar mbi 1.000 hektar pyje e kulota, ndërsa janë djekur rreth 10.000 rënjë linjë. Vetëm për gjatë verës janë arrestuar 15 persona, ndërsa po hetohen në gjendje të lirë 14 të tjerë. Fjeri ka qenë një ndër qarqet më të prekura nga zjarret këtë vit. Nga janari e deri në ditët e para të tetorit, janë regjistruar mbi 400 zjarre me pasoja të konsiderueshme materiale. Sipërfaqja e përshkuar nga flakët i kalon 1.000 hektar. Deri në këto momente që flasim, sipas informacionit që ne kemi marrë nga drejtoria e shërbim pyjor, janë prekur rreth 480 hektar pyje, të përshkuar, jo të djegur plotësisht. Zjarri më masiv që ishte në pjesën e zonës së mbrojtur në Darzez dhe në Pishporë, sipas informacion që ne kemi marrë nga zonat e mbrojtur, janë djegur rreth 700 hektar pyll. Përveç dëmtimit të pyjeve e zonave të mbrojtura, zjarret dogjën e shkrumbuan edhe ullin të shekullor. Në informacion që kemi marrë nga drejtoria e bujqësisë, janë djegur rreth 10.000 rrej ulli. Zjarri i fundit në Pishporo ka qenë ndër më të vështirët e të rrezikshmit për zjarfiksit. Se zjarret më problematike kanë qenë në muajin e shkurt, ku ishte në pyllin e Gjorgozit dhe pjesën e Kapsit. Zjarri i dytë i vështirë ka qenë në muajin e Korrik, përsi ka qenë pjesa e rrugës së Cagënit që lidh Peshtanin me Kapsin, dhe zjarri i fundit ishte ky i muajit shtator, ku përfshiu pyllin masiv të nga Darzeza deri në Pishporo. Pjesa më e madhe e zjarreve dyshohet se kanë qenë të qëllimshëm. Në vetëm 2 muaj, Korrik e gusht, policia ka vënë pranë nga 15 piroman, ndërsa ka nisur hetimi në gjendje të lirë për 14 të tjerë. Ishte gjithçka për Tirana Live, qëndroni në ABC News, klikoni gjithashtu në abcnews.al për të informuar në korale lidhur me zhvillimet më të fundit nga vendi, rajoni dhe bota dhe sintonizoni në radio 105 FM. Bashkë ndajmë këtu.